Në një situatë më së të pazakont për futbollin, presidenti i FSHF-s Armando Duka dhe presidenti i Ligës Profesioniste të Futbollit Edvin Libohova kanë mbajtur sot një konferencë për mediat lidhur me katër kërkesat që kërkohen të plotësohen nga qeveria, të cilat kanë çuar deri në bojkot të kampionatit. Sipas Dukës, pavarësisht propagandës, ligji i sponsorizimeve nuk ka sjellë deri më sot asnjë të ardhur dhe për këtë arsye ai është kërkesa kryesore. Në përmjet ligjit sponsorizimit, dhe më thënë nga këto 4 kërkesa që ka bërë Liga, e para dhe më e rëndësishmë është ligjit sponsorizimit. Në përmjet ligjit sponsorizimit, ne tentojmë që të aktivizojmë biznesin shqiptar në sport. Ligji për sponsorizimit Shqipëri ekziston nga vitin 94, nga vitin 94 deri në vitin 2019, ky ligj ka prodhuar, ka gjeneruar 0 lek për sportin në Shqipëri, apo për çdo lloj aktiviteti tjetër. Më tej Duka tregoi se përse kërkohet takimi vetëm me Ramën dhe se çfarë i ka thënë kryeministri në takimet informale që kanë patur më herët. Ne i kemi mbaruar takimet, ne i kemi thënë gjitha, i kemi bërë propozimet edhe detajet dhe qeveria i kanë tavolin. Këtu ka tani ka vullnet politik apo s'ka vullnet politik. Në takimet direkte që un kam pas me kryeministrin, më ka thënë të njëjtën gjë që ne duhet i bëjmë këto, sportit i duhen këto. Dhe kur kanë shku në duart e ekspertëve apo këtyre që një thash një miku imi quajti servilt apo nuk e di se që i vure edhe një epitet tjetër, janë degraduar në zero. Presidenti i FSHF-s Mati i kërkoi qeverisë të mos shkojë larg për të marrë shembullin e Kosovës. Çfarë po kërkon sportin në Shqipëri? Po kërkon sa Kosova? Buxheti i cili jep qeveria shqiptare për sportin është 700.000 euro në vit për vitin 2020. Buxheti që jep qeveria kosovare për sportin në vitin 2020 është 12.000.000 euro. Po pse sa më të kçi jemi ne se Kosova 12 herë? Ndërkohë presidenti i Ligës Profesioniste Edvin Libohova la të kuptohet se bojkoti nuk do të ndërpritet pavarësisht se tani po negociohet me qeverinë dhe është dërguar relacioni me katër kërkesat. Kemi humbur 4 vjet që po merremi me kërkesat për të përgatitur kuadrin ligjor dhe nuk ka pasur zhvillimet e pritshme, kështu që sigurisht nuk është mirë as edhe një orë as edhe një ditë që të humbim pa lojtur futboll, po edhe nëse zgjat 2, 3 apo 4, 5 javë, nuk është fundi i bozës, përderisa po luftojmë për një qëllim dhe për një kaos shumë të madhe.